Lulzim Basha vjen të largojë nga radhët e Partisë Demokratike të tjerë emra të rëndësishëm. 11 deputet të dalë në zgjedhjet e 2021-shit nën siglen e Partisë Demokratike u përjashtuan nga grupi parlamentar i kësaj partie me një vendim të kryesisë së partisë dhe letra e cila mban firmën e Lulzim Bashës i është dorëzuar Kuvendit të Shqipërisë. Lufta e Lulzim Bashës ndaj mbështetësve të Sali Berishës erudhi grupin parlamentar të Partisë Demokratike në 24 deputet nga 35 që kishte zyrtarisht. Gaselia Blu than se deputetët janë vetë përjashtuar duke shkuar në një subjekt tjetër politik, ndërsa letra e mbërritur në kuvend sipas tyre është thjesht formalizimi disa vendimeve të mëparshme të strukturave të partisë. Gazmend Bardhi e priti me ironi vendimin e Lulzim Bashës. Ish bashkëpunëtori i tij ngusht, tani më armik politik, i kujtoi rregulloren, ndërsa mes rreshtave thot se ai po i shërben Edi Ramës. Si njëri nga deputetët e Partisë Demokratike, Lulzim Basha nuk ka as legitimitetin, por as forcën për të përjashtuar askënd. Ndryshimi përbërjes së grupit parlamentar mund të ndodhë vetëm me vendimin e grupit parlamentar. Për tek kësaj, asnjë copë letre, asnjë firmë dhe asnjë vulje keq përdorur në ilegitimitet nuk ka vlerë. Çështja tashmë do të transferohet në kuvend, ashtu si në vendimin e Lulzim Bashës për zëvendësimin e Gazmend Bardhit nga drejtimi i grupit parlamentar, betet në dorën e Lindita Nikollës për të njohur ose jo përjashtimin e 11 deputetëve.